Tu, momenti dytë i rëndësishëm dhe për mua kryesori pastaj është ky i Ramës, është hapja e negociatave, është falë këmbulljes e Edi Ramës, që nuk i la rehat europianët deri në fund, ju qep si miza kalit, dhe Shqipërisë ju hapën negociatat për antarësim në Evropë në qershor 2021, po, fill pas ditë punë fare të kryesisë franceze të BE-s. Pra ky është për mua ja njihni këtë si merit Edi Ramës sot i burimit paktën. Një ndër kritikët më të fortë. Paktën ja njihni si merit. Po jam pikë se ka Po jam kritik se kemi një orë, kemi qenë bashkë, etj, etj, dhe mënyra se si ai deri joj dhe sot nuk po lejon Shqipërinë të bëjë zgjedhje rregullta, çka do thotë Zoti Islami, unë s'mund ta pranoj këtë gjë, sepse nuk mund ta vlerësoj në Shqipëri sot, sepse reali janë zgjedhjet dhe Irama nuk ka krijuar një kontekst zgjedhësh të pakontestueshëm edhe një herë. 30 vjet, 10 vjet në fuqi, që Shqipëria vazhdon akoma të ketë zgjedhje kontestueshme, është fajti dhe po ashtu shfajti po ashtu që 10 vjet ende sot. Do të burimi, kjo ndodh me çdo forcë politike. Tani në asnjë moment, në asnjë palë zgjedhje, partia humbëse i ka pranuar zgjedhjet. Pra nuk është vetëm se nuk i po i pranon Partia Demokratike. Dhe Partia Socialiste, kur ka fituar Partia Demokratike, nuk i ka pranuar. Ky është mentaliteti politikës shqiptare, i subjekteve politike në Shqipëri. Gjoni, bas 50 vjetës dhe bëhet edhe historie luksës në Ukrajinë. Ku erdhi në fuqi Zelenski në Ukrajinë, në 2019, u premtoj Ukrajinëse që dhe me të do të merrin fund luftrat.